Alternativa Gjermane kundër imigracionit profeson një sukses historik me një fitore të madhe për partinë ekstremit të djath në shtetin lindor të Thuringjes. AfD fitoi pothuajse 1/3 e votave, 9 pikë përpara CDU-s konservatore dhe shumë përpara tre partive qeverisëse të Gjermanisë. Rezultati i jep të djathës ekstreme fitoren e saj të parë në zgjedhjet e parlamentit shtetëror që nga lufta e dytë botërore, megjithëse ajo ka pak shpresë për të formuar qeveri në këtë land, sepse partitë e tjera nuk ka gjasë të pranojnë koalicion me të. AfD doli e dyta në landin e Saksonisë. Rezultatet atje i dhanë CDU-s gati 32% të votave, pak përpara AfD-s, që mori 30.6% të tyre. Kancelari Olaf Scholz tha se rezultatet ishin të hidhura dhe u bëri thirrje partive të tjera kryesore të formojnë qeverit në këto dy lande, pa të djathën ekstreme. AfD po dëmton Gjermaninë, ajo po dobëson ekonominë, po ndan shoqërinë dhe po shkatron reputacionin e vendit tonë, tha në një deklaratë për Reuters. Kandidati kryesor i AfD-s në Thuringia, Björn Höcke, i cili është një figurë shumë e diskutueshme në Gjermani, përshëndeti fitoren historike dhe tha se pak të parti, asnjë qeveri nuk do të garantojë dot qëndrueshmëri në këto dy lande.